Rreth një javë më parë është bërë edhe mbledhja e Këshillit Bashkiak ku miratuan një sër projekt vendimesh, ndërkohë edhe projekt vendimi për 4 familje të cilëve ju është dëmtuar shtëpia prej rënies së zjarrit gjatë muajit janar dhe mars të vitit 2020. Drejtoresha e emergjencave civile Zoja Besmira Niko po humb për mikrofonin e televizionit Sot Shtat se janë kryer të gjitha procedurat për këto 4 familje dhe ndryshe nga herët e tjera ku dëshpërblimi bëhet 50% nga Ministria e Mbrojtjes dhe 50% nga bashkia, këtë herë ky fond është akorduar 100% nga bashkia po Gradec. Nga muaji janar i vitit 2020 deri në muajin mars, kemi pasur 4 raste zjarresh në bashkinë po Gradecit. Përkatësisht kemi pasur njëri në rast në Gështenjas, një në Barin e Bardh ose në Debrov, një në fshatin Buzaisht dhe një tjetër në fshatin Gështenjas. Për të katër rastet, është ndjekur procedura për dëmshpërblimin e tyre, konform ligjit. Ndryshimi në rastin e këtyre katër ngjarjeve ka qenë në kërkrasje me të tjerat, sepse 100% e dëmit të shkaktuar është mbuluar nga fondet e bashkisë po Gradec. Pra nuk është kërkuar gjysma e fondit nga Ministria e Mbrojtjes, ose nga Agjencia e Mbrojtjes Civile, por të gjithë dëmin e ka mbuluar bashkia me anë të buxhetit të saj. Gjithashtu Zoja Niko pohon se këto shuma janë në dispozicion të këtyre familjeve për aq sa ju është vlerësuar ndërtesa. Mbas zbardhjes së vendimit të Këshillit Bashkiak, janë të lutur të paraqiten duke depozituar llogaritë tyre bankare pranë zyrës së financave dhe me njëherë mund të dëmshpërblehen për shumat e akorduara në dëmshpërblimin e banesave të tyre. Përsa i përket shumës së dëmshpërblimit, nuk është shumë mirë përcaktuar në ligj. Ne dëmshpërblejm konform ligjit gjysmën e vlerës së dëmit të pësuar të objektit nga pikpamja ndërtimore dhe 100% mbulojm dëmin nga orendit e dëmtuara edhe pajisjet shtëpiake. Kështu që këtu është bërë proces verbali, pronarët kanë qënë dakord dhe kemi parë se çfarë është dëmtuar, është vlerësuar nga Këshilli i Qarkut me anë të një preventivi dhe ne kemi mbuluar gjithçka që na takon.